Gati muajin e saj të nëndë, lufta në Ukrajin ka zbehur pritjet e supëzuarat të Moskës për fitore të shpejtë, për mëtej për forësat Ukrajinës se ka nëriktuar kontrolin bëj disa teritore. Në mesin e zyrtarëve rusë ka shenja të paknajsis me eliten e tyre politike dhe ushtarake. Qfar do thot kjo për udheqen e Vladimir Putinit? Për shëndetje të ndëruar shikues, mirë se vini në edicionin e rito e ekspozes magazinës e përjafshme e televizive të radios Evropa e Lirë. Unë jam Valona Tela. Pas e të palitë të katë rajonëve të Ukrajinës, presidenti Rusë, Vladimir Putin, është shfaqur para publiku të ti në Moskë i pamposhtur dhe i vendosur për të vazhduar tutje. Zanami E vërteta është në anën tonë, forca është tek e vërteta që do të thotë fitore, fitorja do të jetë e jona. Në realitet, gjërat duke ndryshe. Forcat e Ukrajinës kanë përparuar edhe brenda teritoreve që Rusia pretendon se i ka aneksuar. Sekretari i përgjithë shumë i NATO, Sjen Stoltenberg, ka thënë në një konferensë për media më një mbëdhjetet orë se Ukraina është në e përsi. President Putin is failing in Ukraine. Presidenti Putin është duke dështuar në Ukrajinë për pjekjet për aneksime, mobilizimi i pjeshëm dhe retorika për armë bërthamore paracesin për shkallzimin më të madhë të situatës që nga filimi luftës këto të regojnë se lufta nuk përshkon si që është planifikuar. Rusia ka humbur afro 6.000 ushtarë në luftë në Ukrajinë, si pas shifrave të fundit që ka publikuar Ministri Rusë Simbrojtje Sergej Shoigu. Kjo shifër është shumë më e vogël se e vlerësimet e Pentagonit që flasin për 80.000 ushtarë rusë të vrarë ose të plagosur vetëm në 6 muajt e parë të luftës. Putin ka shpalur mobilizim të pjesë shumë ushtarak për luftën në Ukrajin me esunimin për të grumbulluar deri në 300.000 ushtarë. Sovonja i ka emruar dhe komandantin e partë të përgjithshëm për luftën në Ukrajin, Generalin Sergej Surovikin. I njohur për taktikat e ti brutale, Surovikin ka shërbyer edhe në luftrat e Qeqenis dhe Siris. Emrimi i ti në mediat përëndimore është silsuar si përpjekje Kremlinit për të përmirësuar dështimet në fushë betej. Kjo mund të tregoj se Moska tani po e kupton se ushtria saj është në rezik kollapsin Ukrajin, ka shkruar gazeta britanike Guardian. Emrimi i Surovikinit është një pranimi qartë se gjërat nuk janë duke shkuar mirë, ka shkruar BBC. Shumë vëzhgues për rëndimor janë të prirë të ashojnë në regjimin si një monolit, por realiteti duke se ka njësur të komplikohet. Zyrtar të linjës më të ashpër rusë ka njësur të shprehin hapur zemrimin. U dhejtë si Qeqen, Ramzan Kadirov, ka sulmuar direkt komandantët u shtarak rusë për, si që ka thënë, dështimet në Ukrajin. Kadirov ka dërguar edhe u shtarët e ti për të luftuar në shtetin fëqinjë. Nëse sot ose nesër nuk bëhen ndryshime në strategji, do të detyrohem të flasë më utheqjen e Ministrisë së Mbrojtjes dhe utheqjen e vendit për t'ju shpjeguar situatën reale në teren. është një situatë shumë interesante, është tronditëse. Oligarku rus Yevgeni Prigozhin, themeluesi i grupit të mercenarëve Wagner, ka kritikuar po ashtu Ministrinë e Mbrojtjes, e cila udhëhiqet nga besniku i Putinit Sergei Shoigu. Deputeti Andrej Kartapollov ka thënë se Ministria duhet i ndaloj gë një shtratë për gjendje në ushtrisë rusë në Ukrajinë, sepse si pas populli ynë nuk është as pak budala. Propagandistët televizivë si Margarita Simonian dhe Vladimir Solovjev kanë akuzuar ushtrinë ruse për nëzitjet të destabilitetit në vend, duke u përpjekur të rekrutoj, si që kanë thënë, rusë të papërshtarqëm për shërbim. Para prakisht në bëjt zyrtar të zgjedhur lokal në të gjithë Rusin, kanë nënshkruar një peticion me thirjen kërkojmë dërheqen e Vladimir Putinit nga posti i presidentit të federatës ruse. Të një shtrojt pyetja, a do të kenë këto mos pajtimet të hapura pasoja politike për Putinin? Për ekspozen fletë Sara Wilson Sokej, ligjëruese shkencave politike në Universitetin e Koloratosë facing political risks at home. Ai po përballet me rreziqe politike, edhe pse nuk është e qartë natyra e saktë e tyre ose e presionit që do ta largonte vërtet nga pushteti në një afat të shkurtër. Megjithatë, ka një reagim negativ prej se ka shpallur atë që e quajnë mobilizim të pjesëshëm. Këtë e tregon edhe fakti se mira burra rus po përpiqen të largohen nga vendi ose janë larguar tashmë. Putin ish spion ka qënë politikani më i fuqishëm i Rusis prej se ka marë presidencën në vitin 2000 pas dërheqës së parartë si të ti Boris Jelcin. Për më shumë se dy dekada në pushtet, a i ka gzuar reputacionin e të qenët gjithmon fitues, thonë analistët. Si pasyra e ka pasur vlerësimet të larta edhe të populli për kunder protestave të herë pas herëshme dër të fundit ato kundër luftës në Ukrajin dhe kundër mobilizimit ushtarak që kanë rezultuar me mira njerës të arrestuar. Sara Wilson Sokejn nga Universiteti Koloradus thot se sundajët e opinionit sugjerojnë se vlerësimet për Putinin janë endet e larta, por shpre dyshim nëse ato janë të besueshme në një shtetë autoritarë si Rusia some evidence that his popularity has taken a hit. Ka disa prova që tregojnë se populariteti i ti tij ka pasur goditje. Madje edhe organizata e sondazheve e Kremlinit, Vicium, ka treguar rënje të lehtë të, të vlerësimeve për të. Edhe Levada, që është qendër e pavarur, ka thënë se ka rënje të lehtë, por megjithatë vlerësimet mbeten të larta. Ka arsye për të qenë skeptik për këto të dhëna dhe për të dyshuar se qytetarët rusë ndihen në rehat, nëse thonë se nuk e mbështesin Putinin saying that they don't approve of Putin at this time. Në sondajin e publikuar më 30 mars të parin pas njësje se luftës në Ukrajin, Qendra Levada ka gjetur se mbi 80% të anketuarve vë rusë i mbështesin vë e Putinit. Si pas analistëve, regjimi i Putinit është ndërtuar mbi përfitimet të ndërsjela. Do më thënë, oligarkëve dhe liderve rajonal u është dhën leja për të vjedhur shtetin në këmbim të besnikrisë së tyre. Nëse dalin jashtë kësa i vje, ata mund të shkatrohen brenda natës. Shumë analistë e cilësojnë si regjim shtypës me mjaft mjetët dhe ligje për të mbajtur në në kontrol qytetarët. Brian Taylor, profesor në Universitetin Syracuse në New York, thotë për ekspozen se nuk sheshenja të qarjeve në regjimin rusë që mund të qojnë në rëzimin e ti, por shtona i janë disa skenar që do të mund të rezikonin. Obviously. a Pa dyshim, një humbje katastrofike ushtarake edhe më e madhe se kjo tani. Pastaj kolapsi i plotë i forcave ruse i ke hyrë nga fronti, rikthimi i më shumë territoreve nga Ukraina, përfshir jo vetëm qytetin e Hersonit, por një pjesë më të madhe të rajonit, byllje pikës hyrëse në Krimë. Këto gjëra do të çonin në akuza më të mëdha në Moskë por jo do mëzdo rënjën e regjimit. Nga pikpami e Putinit, ka gjithmonë burime për të hedhur në luftë ka mënyra për të shpërbër Ukrajinën dhe për të penguar mbështetjen e përëndimit për Ukrajinën, kështu që aktualisht nuk mendoj se a i ka disponim për të tërhequr dhe nuk mendoj se është i detyruar të tërhiqet. Por më tepër, Rusia nuk ka traditë të madhe të gru shtetëve të sukses shme ushtarake, shton Taylor, njëherësh autor i librit Kodi i Putinismit. Disa njerëz kanë zjerë mësime nga diktatura tjera, në të cilat problemet ushtarake kanë quar në kolapsin e tyre. Këto janë informacione relevante, por nëse shojmë në kontekstin në rusë, nuk ka shumë shembuj të një gjëjet të tilë në histori përveç në vitin 1917. Nëse kjo duket si vitin 1917 nga këndvështrimi rusis, atëherë ndoshta regjimi është në rëzik, por nuk mendoj se jemi në këtë pikë. Në vitin 1917, Rusine kanë përfëshirë dy revolucionet që i kanë dhënë në fund të sundimit shekullor për Andorak dhe kanë silë dhe të tila politike dhe sociale që kanë quar në formimin e bashkimit sovjetik. Sara Wilson Soke nga Universiteti i Koloradës thotë se marë parasysh faktin se përëndimi është duke i shtuar vazhdimisht sankcionet kundër Rusis, reziku për Putinin mund të rritet nëse elita filon të ashohat të si kërcnim për pasurin e saj. Për të pasur protesta popullore që do ta rrezonin Putinin, do duhet të kishte një lëvizje të madhe dhe të qëndrueshme brenda Rusisë. Por tash për tash së paku, kjo nuk duket se do të ndodhë, Nuk duket se do të ketë lëvizje të tillë të qëndrueshme që do ta largonte me sukses nga pushteti. Një skenar më realist mund të jetë që elita në nivelet më të lartë të kthehet kundër Putinit. Bashbisi duhet si të mi thonë se edhe nëse Putin humë pushtetin, këtë nuk do të adim deri në ditën që do të ndodhë, se kush do të apasonte, po ashtu është e paqartë. Në një afat të shkurëtër, ata apajtohen se si luftimet në fushbet e i do të vazhdojnë, ndoshta edhe më ashpër, cili do që tjetë skenari, Ukrajina e tashme ka përjetuar humbje shkatruese, si në civil, ushtar, ashtu edhe në infrastrukturë. Shikues të ndëruar me ka që mbilun këtë edicion të ekspozes, unë ju falendroj që në ndoqet dhe juftoj të vazhdojnit të përcil një radio në Evropa e Lirë në webfaqen Evropa e Lirë P.K.R.G. Si dhe në rjetët sociale, Facebook, Twitter, Instagram dhe Youtube. Hmm. Bashta komi të premë të në ardhshme, mirë në beqe.